Skënderbeu, skuadra e dekadës së kaluar në futbollin shqiptar, këtë sezon rrezikon seriozisht rënien nga Superliga. Aktualisht u qëri të renditën të parafundit në kampionat me vetëm 5 pikë. Në 5 ndeshjet e fundit, ata kanë marrë vetëm një barazim dhe 4 humbje. Për Report Televizion, sulmuesi i këtij ekipi Elvi Berisha thotë se është besim plot që kriza do të kalojë. Për momentin kemi marrë disa rezultate të këqija, po që besoj kjo krizë do kalojë dhe mendoj se do ta kalojmë këtë vështirësi. I pyetur se çfarë ka ndikuar në këtë ecurim mjaft negative, Berisha përgjigjet: "Mendoj që i mungon çik besimi. Kjo ka arsye pasojë rezultateve të këqija edhe besimi. Kjo." Ndeshja e ardhshme e Skënderbeut është kundër Tiranës, skuadrës kampione në fuqi. Sulmuesi i Korçarëve thotë se pikërisht në këtë sfidë do të vijë edhe kthesa. Unë personalisht mendoj se do shikojmë një Skënderbeu ndryshe. Çunat janë motivuar, ne kemi folur gjitha, mendoj se duke pas cilësitë që kemi në ekip, nuk e meritojmë që të jemi në këtë pozicion, edhe mendoj se do arrim të marrim 3 pikët.